dăm și cortul pe geas? Sunt la. Sunt comentarii și vinile suplimentare. Nu kam nai koment, po besoj pyetja ta që kam shtyftë sa ti japim përgjigje më. Po jo një deputat, po besoj kemi drejtë. Unë jam deputet, po shkoj në sanc, mi kry punë e mia që i kam atë për në mirë. Faleminderit shumë. Po lutet të shpërzohet drejtë. Si është shtimin e vizitave zyrtare? Tash jam drejt sancës, faleminderit.